Ah, va, pas ça, Yusuf, hein. Un dané. Jo t'i urno, musa vjetë në Turkije. Une, jam Jusuf Sajiti nga fshati për Tështicës. Po? Jetoj në Turqi që prej 1956. Po, po. Ku marë musa firë në Kosovë. Po. Ku sonë të jemi në odën e Zek Budakoves. Po. Në odën e shqiptarve komtare. Po. Dhe jam i knashëm, i gëzushëm shumë kësi i sakta bura. Këtë në Kosovë me këtë vesh komtare që nuk i kumpa që 60 vjetë. Si. Me këto veshtu, këtë këtë pas tradit, gjithë popë të jonë, e tashti nuk përshat plisat e barë kërkun, kanë nisen me hupë këtë tradit, kësha pas dëshirë që sytarizmi më svej hupë të tradita. Po i falenderoj edhe juve, si organizator, edhe zotën e shpijës, që jam nesin e juve, ju falenderoj që më kanë bëftë të tesë, minër kërë. Pra, shikusë ndërruar, e patë edhe vetë hymjen që e boni musafiri, apo bashkëmbasi jonë, vllavi jonë, në Turqi të jetue Jusuf Sajiti. Falenderojmë shumë, sante jemi në odën e Zek Budakoves për emisionin, edhe njerë po e lajmëaj një odë, një burë, një familje, me traditë këmëtare, bujare. Një person, apo një personalitet, i nejes, i fjales, i burnijes, po edhe i kontributit në lamin e jetës të vetë, por edhe një kontribus sa i përket çështjes kombëtare. Një urtar i fjalëve, i anekdotave, i fjalëve, të meseleve, të vendeve, e shumë gjana. Dhe tëtë, këtu njerë kanë tonë Bacazik, filoni i kishë marru një jodë, mirë se erdhëm dhe tonë. Mirë se keni ardhë, edhe ju përshëndes ty mas pari. Dhe të ju Gjemajt dhe gjithë stafin e juj. Falenderoj shumë. Dhe gjithë stafin të orë të cili sonë të në ka orë tonë, na kemi një knasija zakonishtë me juve, një përgjithsi, dhe të falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Një shumë. Une e njësa pak një hymje e bona paka shumë, por shumë pak jenë të fjallë sa e meritojnë burat e Kosovës, e kom fjallin shqiptarët e Kosovës, den baba den me odh me tradit. Qa është odha gjithëherë kemi folën? Odha është një, qka pa da mërë me një aty një? Odha është a ka qenë edhe dhe t'jenë fakultet. Një fakultet. Për gjithë shka lirat komtarat. A zem, gëdonci. Po na tregon pak ti, ju lirë një shëqni, një misi. Një arani, pak për personalitetin e Bacazik. Neve në lidhë, muhabeti, shoqënia, miqësia, po ma shumë respekti që e respektujmë Bacazik shumë, si dy vetë atje edifisit tina, e respektujmë, po edhe këshinë shka i ko këtu për rreth, e kam këtu mikin tem, këta janë tronë pej Petrove këtu, po po këta e boj një tesën së ku me konën, së ku me konë vlazni këtu në vitë e qyri shumë një. Në botë respektet që i boj një një shuë që kam jetë edhe mu muhabet e respektoj që personalitet, është i livdu shumë gjithdo konë, si në plesnija, gjithdo në dodi që ndu ndër konë vinë e pysin zekën për gjithdo rast. Për gjithdo rast. Pra, fjallë që në pakta për veprat, e Bacazik sa onë të po dhe shumë shqiptarëve tjerë si Bacazik. Atëhere, unë e kam zhjellë këtë personalitet të bëjmë një emision sepse në ka lidhë paka shumë edhe takimi që e bëmë të Azim Godonci emisionin dhe u ponë me shumë pak fjallë vlerat e Bacazik dhe të të njëri që ka kontribu edhe në aksionin kur ka qenë humanitar për pajtimin e gjaqeve në krye me Anton Qeten. Dhe ka shumë kujtime, shumë kujtime. I prekmi pak që të tema, të një flasmi për dhe gjona tjera. Kur jenë njohët me Anton Qeten? Me Anton Qeten jam njohët që 33 vjetë. Po, keni shku me ta në përvendet mërëshme? Kemi qenë, në duhel, kemi qenë në ardhës bajtimit, në varua në mikin e bilit tonë, në të pjeltë. Me gjithë se mas pori herë,
Të zotëri janë të mqeka, unë këmë punë. Po, a? Njëftimi i parë është me shpiti. Shpirja këni marru. Shpirja këni marru. Edhe, bëdë shumë këmë... këmë hetë, dhe jenë konë Gurbet, në Gjermani, në Zvicër, në Mërijek, në Beograd. Për anë të mqetën, ku fritët, duhet më përku. Figurë modhe historike, komtare. Une si personalitet, anë të mqetën asë një mirin nuk e shmëj më të e për anë të mqetën. Por na e kemi një gabim, shumë modhë, që së është statuja e stina, është e përlashtë. E përlashtë? Nuk e rikë këtë. Na jemi shumë, shumë jemi nga. Një thonë, një vend kur i likon me Anton Qetën, që së në kanajt kom kreq Anton Qeta. Anton Qeta i me ikon me një maren. Po? Ku? Edhe në Drenicë. Po? Edhe, tani i mirashë, së kusht arsimi kom kreq, a i kishtë tri kam. Anton Qeta, s'ka mujt me ne. Po, një djali rritë, një tëri Anton. Qeta kom kreq. Tha, e ti? Tha pse konë që një, a në mirë me djali, mirë me bashkë, nuk e ki pa vendë. Po në du me dve ty, tha kur rinë me. Tha me të rinë kër i kryt e kam mirë. A dhe që tja, jo që tja poshtë, po në do analizash a ka fulën. Analizë. Dhe që ka fulën. Ka fulën të në gjitha. E po mirë, Ramadan Shaboni kishtë tonë, o da të vesh, o da të zhvesh. Po. Tha të dhe ta bura që jenë me huj, në të rinë në barë për jashtë, ama mirë. Më si në të të po. Odën të vesh, edhe të zvesh. Odën, i zotë i shpis e desh. Në kumë i pa meqën, i pa respekt. Njeri meqën e vesh odën. Po pa morë pas është, ti zotë ri, ti pa vesh odën. Që që jenë ka i dhe? Pa në dhe. Jenë ka i vesh që, kjo është, diçka kontribut jashtë zakonisht i madh. Me juve. Na ta dim, faleminderit. Me juve. Na të dërëm shumë. Edhe je i respektuar gjithë. Faleminderit shumë. Dy vete prishin ordine. Ai që të dinë nuk flet, për ai që të dinë dhe. Këtë shumë. Po, a vetën e prishin ordine. Si kjo është burat me huj, me trinë. Ajë që është, se tri sorte bura hinë nërët, bura edhe dalin bura. Kosh? Kosh. E lemja, e blemja, dy. Edhe budala tre. Budala, hajë që fletë ku gjatë. Ta quhën, edhe këtu në jetë marak, qaj që s'kulli ta fosë bëpët. Mira i merë, i jetë marak, ajë për delë bërë bërë bërë. Shto, e kishë maru filonin i odë? Po. Po, a kishë? Po, bëllbëll. Nëse s'ka bëllbëll, o da si bëllbëll. Bëllbëllin ne, nën dhëjës me qarën, që njëhës me qarën, që banës me thotë, aj që rinë qëverë me të kjerit, që silë qëverë me kjerit, aj mund një dalë dhëtë. Qeverë me të kjerë. Qeverë me të kjerë. Që nuk rëzohet. A që nuk rëzohet, do të me ditë për shka rëllish. Unë nuk i dhja mëj me ditë me të vetë ty shka... Ane, ti fërë shka të dhja dhe une... Kiri pasuni që të ka onë zoti. Thoj një fjallë popullorë, jo popullorë, për njerës e me që më kanë thonë. Talenti lindë. Të tjerët studiojnë me te, a i s'ka nevojnë me studiu se ka lindë dhe ka falë zoti. Historia është mësuse e jetës, e mësën, dhe e përse i dronë nuk hupë. Gjëmanë na shumë sene, tash nuk po flasë, s'pohin për fshatë, po pohin për njerës fshatëte. Po? Cëllë kanë qenë njëherë ma s'pohërin është Mehmet Gjafa. Po? Minder më të meshmit që nuk lindë më ashtu heqë. Po? Ibrahim Aga, Mijaj i Avdi Veselit, Avdi Bujarë. Azem Miftari, Kushere i Kjime. Ramadar Mehmeti, Boba i Kadrijes. Halim Alija, Mijaj.
njerëz me le. Desh qaj, me zdisht, desh qaj në qytet, desh qaj në nërmeq, ata ta kanë qitë faqën e barë. Barë. Ata e kanë veshu dhe? Një, po, na kemi mësu dhe pak të tyme, sa kemi mujtë me mërinë. Ata gjithë li kanë qyë, kanë kontribu për fshatë, se fshatë i jonë i Budakovës, të ka i linë. Kur pa ta sekund, të ka i linë. Na kemi tashë dhe këtë dhe të rikë të bu, po, dhe me gjithë është i rinë, është shumë. Kemi ka persona që i këmë thirë gjithëm. Tëtë. Për që janë të metë, njatë metë, po janë edhe dishka janë nuk e di, shka hojët basë rrushin. Basë rrushin nuk di që hojët, nuk ka që të rëmërësin. A ju a? Ja. Jo lumët, edhe këtyne që ka nërë sante. Edhe për ju shpallëmenerë. Edhe për ju shpallëmenerë. Na me ty kena prapë muhabet edhe bisedën. Përdorën edhe jenë përdorë gjithere, është mirë për generatat që vinë. Shka është meselja, shka është temsili edhe shka është bendja, këtu në përruda e në përmenën. Po me bende janë gjuhë plesh në rreti. Qysh janë gjuhë? Po, për mësë me morë vesh si jetë. Jetu lojë mirë për mërë vesh, shemë të thonë, po ajtës për mërë vesh. Bende. Bende. Mesele. Po. Mesele i thënë, edhe në gjuhën tërqishtë shpesh hoxha, thëtë, mesele. Dikush thëtë, ose meselat të shumë. Po. Temsile. I zotë i shpijë, që ju konë shpija në gjithmonë, e peshe që është të ju buni një gabimi vogën, po me temsil, ka dolë jashtë. Me temsil ka foli, kanë morë dhe shtjelë. Së mundë ata i zhërë që ka thonë erë, ta sërë, ta pëse sërë, mësë kishë orë, ta pak në orë. Se, po dhjetë për shka u shkuaj. Kur lëpëshin ujë dhe herë nëtë, atë ishin, s'kanë lëpë ujë, po që shtë ishin mësafirë. Te i zbeqarja, ka robe, ambesatira Shqipër, jo është. Për me morë dhe ishin. E se, Lumi ai që e ka ujtë nga. Pinë sa duhet. Po në ujtë me li veç. Dë aslana i karu me lija. Një qërë, një sakat. Një sakat. Po një sakat. Po? Qërë, Gjemajloga. Sakat, Haqizit. Kush ke Gjemajloga? Gjemajloga jo vërës. Gjemajlogrija. Hajde. Po që përqej mani, jeri me që. Qërë pa shkollë i ka ditë gjithasaj, po që ashtë. Qka ke vjetë? Aje ka ditë deri ka vjerë pruga vuzit. Ku vjerë? Sot është pruga vuzit. E trenit, po. E trenit. Haqi Zeka, Salimi Ftori, Mehmet Gjok. Qa kanë fulë ato, sot janë... Pi përjetojnë na. Besa dhe Tahir Berisha. Tahir Berishës, i këshim bashku dhe mësafer. Po. Po e shkon iftar. Ramazan. Ramazan. E tash ata pej unjes, të dhe që si shenë mësafer, shka ki qef ti me po sënë të për iftar. Një në thot, kam që me po, petla dhe djatë. Po ti, ta une kam qef me po pekmez, ose dala, Po, reqel që këtë. Reqel, edhe po po po. Po ti tha ta e Berisha, tha po unë e ka dhe tha e. Gjdo sen, iftarin e jeshu në burë. Këtë iftar më, si të kemë bura, burat e jeshu në. Uden e jeshu në burat. Rrugën e jeshu në burat. Malsin e jeshu në burat. Po prapë dhe shërin. Po, qërku burinja. Tradita, lumë. Burë, mi burë. Kusë e burë, mi burë? Ka qenë dhe me lëma. Burë, mi burë. 3 copë katune, Mitrovicë. Për një mëllin janë kopë. Po? Ta është pleshtë u korruptu. Pleshtë. Me zvetë.
kush kish lyret gjatë, që ati jale ke anën. Qa me bon, hajte me thirë vezirin në shkullës. Po? E thirën vezirin, vezirin herën ka qanik. Po? Ko herën ka qanik, takojnë e njerit meqëm i cilin nuk ka dalë me pështu në kërkom. Po thonë shta, ta herë qëbrejli, i drënicës. Ta me ma thirën. Ta herë qëbrejli? Ta herë qëbrejli, i drënicës. Drënicës, po? Nga të vitrovicës. Një shumë. Edhe shku në thirën. Shkojnë ka qanik, hajde, hajde, tha ta herova, dhe nuk jam mokë, tha, e më punoj të tukën të ime, tha, me kjithë me. O, o, e në shumë. Tha, ta herë mërë, tha, hoj, ka jam morë ullës, ka qanik, i kum po 300 vire të një zunë në hijet lopnës. Tha, shumë e vërtet është. Shumë e vërtet është. Shumë e vërtet. Ka jam morë Mitrovici që i kumë 700 vjeshtë të maru i kocë. Oh. Po rrëtë për që i kotë janë gjithë. Ta përshka atë kotë, që atë lakë dhe në tonë, dhe thangë është ti. Po që atë janë gjithë. A janë që to bende? Po, po që bende janë tu. Të mësina? Nëse. Po. Mirë bëta. Kushë tha buri bura, burë dhe heqë burë. Po? Buri bura tha, aj që i dinë edhe vetë është. Aj që i dinë edhe vetë? Edhe vetë. Aj është buri bura. Se dënë me ditë halëma shumë. Po burë, të kam dhije bolë, nuk jam na, e, lazëm për gjemollin, ose për zekën, ose po, për... Po, po, po. Po heq burë, ta aj që zdi në zvetë, zutin më stakuk në ta. Ta shka po ta? Ta mi qysh mi në rejtë, ta mi lash mu në rejtë që unë ta e që vrejtë. Nuk i kanë fojet 700 mjeshtër, 700 shpijtë. Po i kanë fojet Azemi, Zeka edhe Shaba Ibrahimi. Këta janë t'i bërë këto. E që ta t'a dhëmë bërë këto. Ti e morë këto si shamull, nuk si shamull. Jo emna të aty në t'a tërshë. Po, në shamull. Shamull, po. E, ka shumë shumë sene. Me shta në shkëm edhe kuha. Po, po, pak, po, është... Nga kemi thonë edhe në emisionit tjera, mëna vdek, vdek është e natyrshme, kalon Zoti. Një person i vjetër, po edhe një person ta që i kishë pos fesin e madhë, këtë njerë tha fesin fesin e madhë, ata kanë mendu që fesin e madhë me qitë të dy. Ta jo, jo, tha, mjëllëtësitën, tha. E lumia që i ka pos fesin e madhë, me mjëllëtësitën. Edhe po në shkuin njerëz, pa e po që atë thes. Pa i shkun. Pa i shkun. Njerin e meqëm, njerin meqëm o si pema, e shkun qëtë, se shkune në shkon. Zgjën asë një në tjo. A? Zgjën asë një pa shkun. Pa që ka, shë qa se tash ka qenë ndrënit, në Krajkovë, në Gjafet, në Fjallnuse, edhe në Lajufën, e Thrasin, Shkoku Gjemajlatë, në Lajupë e Krejkovës. Kërë para e oda pak për të e dy a dje, po Gjemoni po fletë në Lajupën. Veqë të dhe. Ta është njënë, të një njëri ka të, thëtë, na nuk po di ajni të folë keqë për neve, ashtë ajni të folë. Na së punim, jo, beta. Gjemoni li tha, po mi shkumë tha dorët e pjekët. Mu thënë pa në rovanë. A ato është ka janë pa pjekë, po i lërë rëmë nuk pishkunë me zërë. Gjoje sëtë për dikujnë e këto. Gjoje, dhëtë me studiu këto, apo? Gjemali Oga ka thonë, rruju batë, mësi thuj batë filonë. Dalke para gjongë në këshonë. Ajë kullët që bënë, dhëtë lëlloj baba gjemë, hangë. Da po të nga kanë, mu su fjallës më nga kanë, ta po valla me bacin viset. Shte me bacin viset, ta në Europë e më deshtë. Re bëbo, rruje më si të bac filongi, do është i blehet, bëc i zbi. Bac mirit, pjakaresh me tro, në këtë duzme këtu dhe të rëshëm. Kjo është një apel. Apel.
Kjo është një apel i yti. Do mund si për e transmiton ti apelet e njerëzve të meqëm. Njerëzve të meqëm që kalim. Edhe do mund është mirë ajtë pat që fjole e meqëm e shkon në kukën e meqëm e shtë. Lume, falemderit shumë. Shumë kosh me jetë gatë. Familje djemë. Në tërvojta. Në pas me jetë gjatë. Në gjithë. Në pas shnësh. Falemderit. Falemderit shumë. Në gjithë i mjetët vane. Me një pa me mesa. Falemderit shumë. Pikëthemi pak Ane. Për bisedë të musafirit. Janë li... Janë li... Maca Jusuf. Kur da? Në vitin 56 ta ke dalë për Turkinë. Po, në vitin 56 me 1.8 1.56 me hytë në tren Lipjan. Po, mirë për çka të shtyni me dalë Turkinë ty e kena qef me ditë opinioni se çdo shqiptar që o dalë atje nuk o dalë për qefit. Jo, prej vujtjeve. Ne babe në këna pos të ljargun për këtuhet i njekun për e qeveris të Jugoslavëve sërbë komuniste se baba im ishte në këtë grupën e shqiptarëve të balit këntarë në qeveri po. Dhe atërë Serbia në hini këtu me urnin e Rusit e Minesi me, dhe i filloj ata mi përshkatu gjithë ata njerë kur kanë qenë në Shqipni që ka pojët pisin e bare që ka pojët kanë luftu për Shqipni me luftu për Shqipri etnike po. Ata u të tyrun dule në manë lyftur, smujten në fitu se s'pate njime edhe të tyruon me hik me dalë jashtë atë dhevët. Po, mas sa vjetët të një? Mas një vjetë e gjysë. A mama, të baba dalë Turki të një, mas sa vjetë një dalë ju në Turki? Na e mi dalën me 1956, na e mi dalë, po, me mas 12 vjetët. Mas 12 vjetët. Sa thmi i patlonë baba jetë? Baba e la 3 djemë, një vajzë dhe në onështë. Po, e tash ju dullët atje, shkut një zmera? Po. Blerit atje ven? Jo, po. Kemi hinë punë njerë, këna punu, tëni këna bje masalina. Masalina këni, njerë këni letë me... Kërë nga dalë, pa kur gjatje hiqë. Pa kur gjatje hiqë. Pa kur hiqë. Këtu e patë shita ju, nëjse? Ja, këmi një amë gjallarëve, asë një grasë i kumë. A ju, a? Ja. Mirë, kalzana i vujtje të juve edhe mërzit e juve. Atje kur këni dalë atje? Po, mërzia jo në ka qenë kështu. Kur imi dalë për i fshatit, për i shpijes, po. Kretë më halë dhe fshatit të i kajt me lëtë për faqe që në kanë përcijën. Dhe dhe na t'u kaj tën udhës që e lam atë dhevë. I qenë t'u shkun t'u qijë. Por veç që e këshëm babën e dishëm, po përshojmë atë dhevë për e lam këtë vatan, tëni, për e lam këtë gjumë, për e lam të tradita, për shkujmë në nadatë, të e këmë ditë dhe atërë. Po këna shku për hirë, për qef, për hirë, jo për qef, po... Për hirë babës. Për hirë babës, se baba ishe këtu i nala 3.000, në 3.000, nuk u martu atje. Dhe nga priti baba, shkuma që të baba. Ju e një martua tje mësini, dhe? Po. Me shqiptarë ka me? Me shqiptarë e kom duen pishtimes, ata dole një vjetë mas mes. Edhe atje e martu me një duen shqiptarë. Sa drejta keni pas, kur i një dalë atje? Ne e dim, po, prafërsisht. Qështë keni gjithë vetën? Qështë keni pas të? 5 vjetë kena pas drejtë dhe përnu, dukur nuk në kanë prej vërgi që të më... Përez? Përez. Sa kanë po 5 vjetë. Po, nuk kanë marë për e qeveria 5 vjetë s'ka kënë punu. Apo, a? Nëse jëmë gati me shkushtohet, 5 vjetë nuk në kanë marë njeve. Apo, a? Po. Tëni, në kredi, diska po, se qeveria nuk në kanë në gjohë, kënë punu me pare të tëne, kënë marë një barë, kënë marë u shpije, tëni 2, 3, kënë e bo, që shto të punu. Ani mirë, martesat, a i keni halot pasra ju? Valla, martesat, jo, nuk kanë mujtë një majtë, se doa që kur këtu, po edhe kësë? Po, kemë në ryshe, janë pak se... A u bo mirë që kanë dalë shqiptarë në Turki atje, apo ju? Jo, se bo mirë heqë. Atërë kanë dalë shumë, dhe se bo mirë heqë, po të vazhdoj këtë qashto, kështë të më shpratë Kosovë. Po lëmë t'ju që i një metë e që kini rujtë këtë venë. Lëmë bashkë. Se po t'i shmi dalë në tonë. Nuk ish mujtë Kosovë sërë me marë që t'pavarësi. A ju? Shumë. Tonë këna po Kosovë që i mi dalë në tonë. Së mund të thëmë kjo... Martesat, kur i kini bo atje darës, me të kom fjallin. Jeni mërzit që i kini familjen ka, a ne i një mojt me kojshi, a ne... Në mund gëzimi edhe ne me mërzia, lëte. Gjurë se kemi ditë. Kemi vujtë për gjurënje. Të nësë kemi pojtë njëfë shumë atë rallin mi kona shqiptarë kurim. A i një lypë me zveti, i një gjithë? Unë e përmë dërprejnë, gjithë ditë letra kom shkullë kësurë. Më edhe me shqiptarë ku e në Turkija atje? Po, aty i mirin me shqiptarë i mi shku shpesh. Unë i kam kusherit një zmerë, edhe unë. Ashtu e? Po, 20 saten kër e ndalë. Po, shumë kime gjithë shqiptarë në aty. Kime gjithë për i bari, kime gjithë për i balacimë, kime gjithë për i spëti njefit,
kemi gjithë qiptarë që ka dalë herët. Ju e kishë edhe klubin e kom vizitu se taj kushërini jem Avdyli, jem konë edhe, o konë kjo emin Sulejmani, sekretari klubit, duke ti Prishtinës. Një për njëf, edhe Avdylin, edhe Erminin, kem në shëqatën Kosovar me li. Po, Tyrko shqiptare, që 14 vjetë, edhe egzistër sët, e ta që kemë... A keni pas pengesa në qëtë shëqatë? Jo, shëqatë e në kuj penges ka pas. A ju? Jo. Mirë, ta shteti, a ka fillu me dhonë pak, si dojnë shajat, shajat me ju dhonë drejta? Nështë për më shkon pak, për du të me tërgu drejtin. Kërë kemi formu shëqatën, më këna pas nga mulli Kosovës atyre. Jo, a? Jo, pesja dalë pavarësia Kosovës, tash? Po. Tash e kemi nga mulli Shqipnijës, edhe Kosovës, edhe i majhë ditë Kosovës, edhe 28 në tërë, i festojnë në zultarisht. Ju ko keni Kosovën i Shqipnijë e vogële atje për mdojtë? Po, që të për më njohën, po ma mirë ishte këtu me konkret. Po, po, sa do ku data është edhe pse i një atje, dëmon, i alarmoni edhe botës që, dëmon, për izolumbit, shkarit, jenë shkepë dhe për botë shqiptarë. Kemi bërë protesta, kemi bërë mitingje, më bërë shëshata jonë me iniciativën e shëshatën Kosovër me li. Një zmerë, bravo. Poshtë Serbia, poshtë Abadania, Nëtë Kosovër Republikë. Ju lumë duja, bravo. Jemi kanë aty ku këna marë pjesë. Bravo, bravo, ju lumë. Por... Ani, bëni selam tonë dhe vlazër tonë atje. Gjithë aty në kom një botala edhe ju e falenderit këtu që jemi sonte. Më nërë kapsë. Si dhe mos ju, zotë një gjemajlë Berisha. Fandirë shumë. Që në këtove sonte, në me të Zekke Budakovës. Basa Zekke me Azemi ju kanë thirë juve, unë e kom thirë basën Zekke. Me këta si vlazdije për balonë, jemi këzushëm që i sërë veshë këntore, me tirëqi, me plisa. Për një njërë shumë, gjithve. Edhe plisi barë paska hije, unë e kam veshë, qaj respekti për traditën ka Budakova që e bojnë këtë lurken. Ja mora hoqës për qefë, këtë gjurdijen. Se edhe lurka do, ju thujnë, a e lurka, a kanë dalin lurka? Gjelani herë që dojnë. Gjelani lurë që dojnë herë. Herëka. Ngusna, ngusna, se ti. Une, me folë një javë ditë, me folë, ku me di sa ko, shqiptari ka histori, Uda ka histori, tradit ka kombi jonë, vlera ka kombi jonë, një humor për që Azek. Pa ty bërë, s'pa di edhe në. Se na tregove të Azemi një humor, valoj. Na hire këm gjithë, shumë, shumë e njëri më ka shkru SMS, ta, që për se lotha dhe nëj humor më nëj tregove. Pa në tjefa të fërmina vëti për dollën, Sylbardi. Po, Sylbardi, po e kom njohë, në Rahmetijen e kom njohë. Ofta tonë e kemi njohë, që ku ka qenë dhe është, shofi mirë, edhe vëri mirë për zëtë. Shumë, dhe kri plakë. Dhe kri. Mirë, për nuk ka fosë marak fort me një nërë Ramazoni. A ju, a? Ju. Ajde. Edhe sot, sot, Ramazan, të tonë e du një shullu. Ajde, ku. Në ka liku, edhe lovoqën e mërë. Edhe tash për e qeli i magjen për me morë bukën. Qeli i magjen e morë. Edhe tash gruja e Maliqit për e thëtë ku për e qërë bukën të zagore. Për e me zagore me vetja. Po për tash kë kish harru për lirë djathën. Thëtë pa djathë kërë nga për e qasë, së për e honë zagore pa... Pa djathë. Pa djathë, pa. A i ka të zhenë shumë njëri. Një njëri shumë me bletë modhe. Na edhe një haqën tërën të në këmi posi për Gjakovës. Tash, shkëm me bletë për lëhur në Gjakovë. Po? Mirë përja, një tëtë qitëve që kaqë kuti. Kuti. Tëtë po. Sa kuti që kaqë? Kuti ka 7 të nuk ka metër. Nuk ka metër, a? Edhe kjo që është i meqën po, për fakt i ka qedu, edhe i madhë në kone, ka po si gjithë dhe posë kjo të madhë. Dhe kom 2 metra i zetë për bjerë. Tha unë e kam të kryë të rrafë një me. U të apishë, kënë duhë pisoj. Ty u sës hollës. Ty u sës hollës, përshë ty, sënë të rezi. Tha o të zëtë një, tha hollë. Tha, unë e tha për kryt një jetë, ju për kryt kalli, tha. Nuk kam pëllu në shimë në kryt kalli. Unë i falenderoj shumë gjithëve. Na i kemë edhe kushërit të tukë njëna, po këta sonte nuk dhe ti alakasmi, se ishalla i vjera dhe të bujmë edhe një emision në Budakovë,
Atje... Atje tani shkonu bë? Atje shkonu bë? Atje shkonu me kismet. Në edhe në zemit kemi qenë që një... Dhe dhe dhe. Edhe kemi një knasi jashtëzakonisht modhe, por një fotografi vajza ime e cila sot punon dhe jeton në Austri. Po. Edhe ka marrë fotografi dhe më ka çuar mua. Kjo është. Edhe ku më duhet të dorat, faleminderit. Faleminderit shumë të rrit në dorat, shumë faleminderit për fituar me bash. Edhe i falë të shihim. Shumë të rrit në aty, faleminderit. Edhe pjesë tonë faleminderit shumë që i ka shku menja. Faleminderit, kjo është një dhuratë shumë e çmueshme për mua. Po, edhe për emisionin edhe për televizionin na keni nderuar se kjo simbolizon emisionin ton, vlerat e folklorit në TV Dasma. Faleminderit edhe një herë shumë. E bosh më shnetë e gëzosh. Faleminderit, tonë dhe faleminderit shumë. Urime. Urime, faleminderit shumë. Urime e gëzosh. Ro, pas bisedes jalom rodhen kongës, pjesë e emisionit, a zemi me Marrenin, dhe të nafënoj disa kongës.
hërjetë, ja shanë posha se bete në pengi. Ja kanë po në shirinë. Hajde, hajde. Yeah.
ti. O benzer day gesüden ne ona veyede. Yayam gulen une
E, kjo botë është e rrejshme. Është një nej e shkurt në këtë botë e njerën, thënë musafir. Jemi tonë këtë botë. Musafir të odave, sa në të jemi në këtu, na do me mor izin kësmet. Izin dhe të avokni, po me dëshirë se përshadon izin heq. A ju, a? Jo, që bine heqë to. Te me një kushëm të botë, edhe dhenë, se musafir të... Musafir të mirë, që shokon këtë një herë? Po, musafir të mirë e ka shkurtu natë. Po? 12 orë, po 2 orë e ka nëmohë, musafir të mirë. Musafir i dëpë e ka zgatë të sapin, kur sa basë më heqë. A ju, a? Nata u zlatë. A po, a? Sonë të pëmdukë që njetën të eme musafir më të bukur, kjo nuk ka pasë. Falënderit shumë, dhe ne jemi të kënaqur. Ishëm me një hodë, ishëm me një shtëpi familjare, po në krye me një zëshpijës, me një famë edhe me një autoritet shumë të mirë, të lumt, besazek, me familje e me kretë falënderojmë shumë. Ishëm hasë, ishëm shtime, ishëm komunë të Malisheves, nesër mas nesër, zëtë e dine për tokat shqiptare, kështu dësa të mundë dhe të punojmë. Kisha apelu të tritë, traditën e vjetër më të harrojë. Lumtë.